Nëse Zoti nuk e ndërton shtëpinë, kot mundohen ata që e ndërtojnë. Nëse Zoti nuk e ruan qytetin, kot rri zgjuar ai që e ruan. Kot e keni të çoheni para drite dhe vonë të shkoni në pushim. Ju që e hani bukën e mundit, të dashurve të vet u jep edhe në gjumë. Ja, bijtë janë dhuratë e Zotit. Fryti i barkut është shpërblimi i tij. Porsi shigjetat në dorën e trimit, të tillë janë djemtë e rinisë. Lum ai burrë që e mbush kukurën me të tillë. S'do të turpërohet kur të fjaloset me armiqtë në log.